në stash për komunist në oficinën e automjeteve të ndërtimit. Në fund të një viti puni bëra edhe unë së bashku me të tjerët analizat e gjakut. Nuk më dolën mirë. Mjeku më kërkoj që të shtrohesha për kurim në spital. U shtrova për herë të parë dhe të fundit në jetën time në spital. Në një dhomë me mua kishte edhe të shtruar të tjerë, të ngarkuar me krom, bakër, zinc, karbon, etje. Ishin minator që përfaqësonin të gjitha minierat dhe të gjitha llojet e rezervave minerare të vendit. Minierat ishin zhvendosur në mushkërit, në gjakun dhe në trut e tyre. Minatorët, kur parakalonin para tribunës së udhëheqjes së partisë me rastin e një majit, cilësoheshin si krenaria e krenarisë së klasës punëtore, si shtylla e saj vertebrale. Ata fçanin blokadën që borgjezia ndërkombëtare dhe tradhtarët e marksizëm-leninizmit kërkonin të impononin Shqipërisë. Ata ishin garancia e sigurt e fitores dhe e mbrojtjes së socializmit. Sloganet nuk mungonin. Vendet në spitale, në paradhomën e vdekjes së ngadalshme, indiferente, mungonin. Kur mendon pastaj se minatorët shqiptar, kryesisht me origjinë fshatare, e ndjenin veten të privilegjuar edhe pse e njihnin rrezikun, por së paku siguronin një pagë që ishte jetike për familjen e tyre. Siguronin pagën e jetës së gjymtuar dhe të vdekjes së sigurt të parakoshme. Pasi dola nga spitali, mua më larguan nga reparti i bateristëve dhe më kaluan në repartin e motoristëve. Nuk doja të largohesha nga bateristët. Isha mësuar dhe miqësuar me ta, të gjithë njerëz të thjeshtë, hallexhin. Pak nga pak, ata kishin filluar të më flisnin për hallet e tyre, jo duke u ankuar, por si njerëz që kërkojnë të ndajnë diçka të tyre me një njeri, ashtu siç ndahet një kafshat në uri, një dhimbje njerëzore. Në këto biseda, midis të tjerave, mësova mjaft edhe për jetën e Milto Mimës. Milto, vëllai i aktorit Prokop Mima, në radhën e armiqve të popullit. Milto ishte mjeshtër për gjithçka. Vetë punëtorët e thërrisnin mjeshtër dhe shef, edhe pse nuk ishte shef. Ata e thërrisnin edhe shpirt njeriu dhe i tillë ishte Milto Mima. Me emrin e tij lidheshin një sër inovacionesh të oficinës së automjeteve të ndërtimit. Milto, me gjithë këtë, ishte në radhët e armiqve të regjimit, jo se kjo ishte zgjedhja e tij, por se ai ishte vëllai i Prokop Mimës. Regjimi nuk ja kishte falur Prokopit faktin që gjatë viteve të luftës, ai kishte bërë pjesë në rinin e ballit kombëtar, organizatë politike nacionaliste, kundërshtare e komunizmit. Prokopi kishte edhe një ndobësi tjetër, kishte studiuar në Perëndim. Këto ishin arsye më së të mjaftueshme që ai të arrestoi në vitin 1945 dhe më pas të dërgoi ushtar në repartin e batalionit të punës. Në këtë repart dërgoheshin të rinjtë që konsideroheshin si kundërshtar të regjimit apo që vinin nga familje që konsideroheshin si të tilla. Prokop Mima arriti të bëhet një prej aktorëve më të rëndësishëm në historinë e teatrit shqiptar, një mjeshtër i deklamimit të gjuhës shqipe. Diktatura pati kujdes që rolet e tij të ishin përgjithsisht të karakterit negativ dhe që kështu të vlerësoi ai më pas edhe nga publiku. Spektatori diti si ta vlerësoi këtë artist të madh. Edhe Milto luajti një rol të vogël në një pjesë teatrale të vënë në skenë nga trupa amatore e oficinës së automjeteve të ndërtimit, por edhe atij i dhanë një rol negativ, ashtu siç bëi edhe me të vëllan. Si ushtar i partisë nuk mund të kundërshtoja vendimin për të kaluar tek reparti motorist. U ndava me bateristët dhe fillova punë tek motoristët. Nga avujt e plumbit dhe të acidit që mbulonin hapsirën e repartit të bateristëve, nuk kurseheshin as punëtorët e reparteve të tjera të oficinës, sidomos ata të repartit elektrik, që ishte fare pranë, por edhe ata të motoristëve. Asnjë mas mbrojtëse nuk ishte menduar si e nevojshme, asnjë aspirator apo ventilator i thjeshtë. Pushteti i veçuajtur i klasës punëtore, jo vetëm që se bënte fort qefin qeder, por kujdesej që punëtorët të qëndronin sa më larg problemeve të tilla, t'i izolonte në një ignorancë totale. Asnjëherë, në asnjë organ shtypi, në radio apo në televizion, në asnjë revistë shkencore, nuk janë botuar gjatë diktaturës shifra, qofshin edhe të manipuluara,
që të dëshmojnë mbi aksidentet në punë dhe vdekjen nga këto aksidente apo nga kushtet e papërshtatshme në punë. Në kongreset e partisë dhe në fjalimet e diktatorit, ky problem është i paqen edhe pse thuaj në pambarim që njeriu është kapitali më i çmuar. Në repartin e bateristëve të ftohtin e thellë të dimrit e largonim, duke u afruar her pas here pranë kazanit ku shkrihej plumbi dhe duke shtrirë duart tona mbi të. Tek motoristët i ftohtit depërton të thellë në çdo qelizë të trupit. Një sobë improvizuar nga një fuqi benzine qëndronte në mes të repartit për të ndezur vetëm një herë në mëngjes për disa minuta dhe një herë tjetër në pushimin e drekës. Punëtorët edhe pse nuk arrinin kur të ngroheshin, gjenin arsye të gëzoheshin si të marrë me sobën e tyre, që i kishin vënë detyrën e vështirë për të ngrohur një fush futbolli. Të tilla ishin dimensionet e repartit të motoristëve dhe anekseve të tij. Në të futeshin për të djegur dërasa të vjetra të karocerive të kamionëve. Zjarin dizej pasi ishte hedhur brenda një sasi benzine dhe leckash të lagura me benzin. Djegia e benzinës krijonte një presion gazrash që shpërthente fuqishëm duke hedhur përpjet sobën. Ky ishte momenti i pritur. Të gjithë shpërthenin në të qeshura të marra. Pas kësaj fillonte puna. Era frynte nga çdo anë. Dritaret që zëvendësonin hapsiren e një muri të repartit ishin më tepër pa xhama se me xhama, dikun me karton e dikun me kompensat. Mua, sidoqoftë, më ndihmoi fati. Një punëtor që punonte në një sektor çmëntimi pranë repartit të motoristëve, kishte improvisuar një lloj mangalli nga një diferencial kamioni. Eshref quaj. Për mbiemrin nuk jam i sigurt. Më duket se e kishte demneri. Ishte nga një familje e vjetër tiranase dhe ruante dialektin e origjinës. Ai ishte gjithnjë i vrenjtur dhe i vrashtë. Her pas here, e shrefi mbushte plot mangalin e tij me prush dhe e sillte në vendin ku punoja unë. Më vonë mësova se e shrefi ishte nga të deklasuarit. Kështu cilësoheshin me gjuhën e kohës ata që kishin patur një origjinë tregtare apo të themi borgjeze. Dëshironte apo jo, ai ishte kështu pjesë e kontingjentit të armikut të klasës. E shrefi u sol me mua si një mik i mirë edhe pse nuk u bëm kur miq. Ai ishte krenar. Ai e dinte vendin e tij si edhe përse kisha shkuar unë në oficinën e automjeteve të ndërtimit. Logjikisht unë bëja pjesë në anën e atyre që e kishin deklaruar atë dhe familjen e tij si të deklasuar, gjë që i nënkuptonte ata si armiq. Gjatë tre viteve, sa qëndrova në oficinën e automjeteve të ndërtimit, mësova se midis punëtorve kishte jo pak të tillë si Milton Mima apo si Eshrefi. Tek motoristët edhe një tjetër, Eshref quaj edhe ai, ishte me njëllë në biografi. I tillë ishte edhe Veliu. Të dy këta ishin specialist dhe punëtor të aftë. Shefi i repartit mbështetej gjithnjë në gatishmërinë e tyre kur shtronte në mbledhje të kolektivit probleme të mbreta, që hasnin në kundërshti si PSR, ai ngritjes së vazhdueshme të normës në punë. Nëse do të duhej ndjekur logjika e kohës, ata duhet të ishin të parët që duhet të kundërshtonin apo të sabotonin një rritje të normës e të prodhimit. Si pas kësaj logjike, jo armiqtë e klasës, por vetë klasa punëtore, e bashkuar si grusht që liku rreth partisë, duhej që me një entuziazëm, gjithnjë të papar, të ishte në pararoj. Ajo duhet të ishte mbështetje e sigurt e partisë, pra edhe e rritjes së prodhimit dhe e normave në punë. Realiteti nuk ishte kështu. Armiqtë duhet të tregonin zelin e tyre në punë, ndryshe diktatura e proletariatit dinte si t'i lante llogaritë me ta. Klasa punëtore e lodhur, e sfilitur nga varfëria dhe uria nuk kishte forca të ndiqte entuziazmin e rrem socialist, t'i gëzoi një realiteti fiktiv që s'pushonte së kërkuari prej saj sakrifica dhe vetëm sakrifica, kursim kudo dhe në gjithçka, përjashto vështirësit dhe privimet e pafund. Tek motoristët, përveç dy eshrefëve dhe Veliut, ishte edhe një tjetër, një djalë i ri me pak flokë të rëna, biond i ndrojtur, që bënte pjesë tek të deklasuarit. Emri i tij nuk më kujtohet. Mbiemri ishte Llagami. Vinte ndonjëherë pranë tornos ku punoja unë për të më treguar poezitë,
që kishte shkruajtur e që nuk do t'i botoheshin kur gjithë diktaturës. Në propagandën e saj, partia e punës mbështeste me të madhe talentet e dala nga klasa punëtore, por si pas saj, jo të gjithë punëtorët ishin pjesë e klasës punëtore. Punëtor ishin bërë edhe pasardhësit e borgjezis, por ata gjithnjë i takonin klasës borgjeze edhe pse kjo klasë praktikisht ishte e paqen në socializëm. Rreth 25 vjet më pas, kur u përmbys komunizmi, punëtori borgjez Llagami erdhi dhe më takoi në redaksinë e gazet Rilindja Demokratike. Duke i gëzuar, por nuk bëri asnjë deklaratë entuziaste, nuk shprehu asnjë urrejtje, ishte si gjithnjë i rezervuar, i ndrojtur edhe në buzëqeshjen e tij. Armiq e të deklasuar kishte në të gjitha repartet. Në repartin e tapicerisë ishte Tigja. Një vëlla i saj kishte vite që ishte arratisur jashtë shtetit dhe nuk ishte bërë i gjallë që nga ajo kohë. Ndoshta ishte vrarë në tentativë për të kaluar kufirin shtetëror. Tek reparti elektrik ishte Çim Karapici. Në një repart tjetër ishte Xhafa. As Tigja, as Çimi dhe as Xhafa nuk kishin bërë diçka që të meritonin të klasifikoheshin si armiq. Për Xhafën më kishin thënë se i vëllai i tij ishte apo kishte qenë i burgosur në burgun e Spaçit dhe kishte marrë pjesë në një revoltë të përgjithshme që u bë aty dhe që u shtyp me egërsi nga diktatura. Në repartin mekanik ishin të till Hakiu dhe vëllai i tij Bashkim Shala. Von, ndërsa punonin për të ndërtuar një pallat me punë vullnetare, pashë aty edhe një të moshuar, duke i rreth të 70-tave. I veshur me qizme lastiku a i përzjente me këmërërën dhe gëlqerën, her pas herë i hithë ujë përzjerjes. Të tjerë të thërisnin bac. Mora vesh se baca ishte, në mos gaboj, gjagja i Hakiut dhe Bashkimin. A i përsa kishte dal nga burgu ku kishte vuajtur dënimin si nacionalist, si antar ndoshta apo si simpatizant i ballit kombëtar. Pas burgut, baca ishte martuar dhe kishte edhe një vogëlush. A i kishte ende energji për të jetuar dhe për të mos i hedhur të i vitet që i kishin mbetur. Punon të aty me shpresë se do t'i jepni një apartament të vogël edhe familjes së ti të vonë. Mundet që baca ishte edhe fajtori përse Hakiu dhe Bashkimi ishin të prekur. Në listën e të prekurve të Oficinës së Automjeteve të Ndërtimit bënte pjesë edhe një inxhinier mekanik, Tonin, më duket se quaj. A i kishte një lidhje fisnore, ndoshta ishte nipi një kleriku katolik, Pater Anton Harapit. Ky fundit në kohën e pushtimit gjerman të Shqipërisë, në shtator të vitit 1943, ishte emëruar antar i këshillit të lartë të regjencës. Mbas luftës, a i tentoj të organizoj në malësit e veriut një vatër rezistence kundër pushtetit komunist. Në qershor të vitit 1945, u arestua. Me vendim të datës 16 shkurt 1946, dënohet si kriminal lufte nga një gjykatë speciale dhe ekzekutohet si armik i popullit dhe sabotator i pushtetit. Tonini dhe askush nuk i auditi as varin Pater Anton Harapit, por ati i kërkoi të paguante për të. Më kujtohet në një mbledhje të organizatës së partisë të Oficinës së Automjeteve të Ndërtimit, dikush kërkoi që Tonini të largohej nga puna, sepse ai ishte nipi i Anton Harapit. Kjo kërkes bëhej pas afro 30 vitesh që Anton Harapi ishte ekzekutuar dhe nuk dihej ku ishin tretur kockat. Tonini, ndoshta, as kishte lindur kur ishte dënuar dhe ekzekutuar Pater Anton Harapi. Mund të vazhdoja më tej listën e atyre me njoll në biografi në Oficinën e Automjeteve të Ndërtimit, por as i njoha të gjithë dhe as kam për qëllim të jap statistika të plota. Pastaj, në një farë mënyre, në atë që është e zakonshme, në jetën e përditshme, në veshjen, ushimin, vështirësit, shqetësimet, sforcimet edhe nuk pash ndonjë ndryshim midis atyre dhe të tjerëve. Varfëria kishte të njëjtën fytyrë tek të gjithë. Të gjithë vinin në punë duke mbështjellë me një copë gazete, dy copë të mëdha buke si dy copë pullash. Brenda tyre të gjithë shtinin ose 2-3 speca të skuqur ose pak djath dhe një apo dy domate, ose një vez omlet apo të zier.
Të gjithë vinin në punë të veshur me një palë pantallona disa vjeçare apo me një fustan a fund të dalë boje, me çorape të arnuara e këpuc të grisura, që nuk u rezistonin ujit të shill. Të gjithë ktheheshin pas punës së lodhshme dhe të keq përblyer në apartamentet e tyre pa hapësirë, pa estetik, pa ngrohje dhe krejtësisht të ngjashëm. Ata me njëll në biografi ishin të sigurt se njolla nuk do t'u hiqej as pas vdekjes dhe do t'u trashëgoj fëmijëve e të afërmve të tyre brez pas brezi. Ata nuk ishin të sigurt se deri ku do të shkonte goditja ndaj tyre dhe kur do të jepej goditja e radhës, kë do të godiste ajo sot dhe kë nesër. Të tjerët e dinin edhe ata se krejt papritur dhe pavarësisht nga ata vetë, një ditë mund të bëheshin me njëll në biografi. Për këtë mjaftonte edhe një fjalë, një anekdot, një pakënaqësi apo qoftë edhe një pyetje si, "Psr, edhe sa kohë do të mungojnë në treg presh?" Në fund të fundit të gjithë gjendeshin të ekspozuar përballë të njëjtës trysni, të sigurt në pasigurinë e tyre ekonomike, politike dhe sociale. Në këtë të përgjithshme nuk bënin përjashtim as komunistët e oficinës. Me Kadri Roshin dhe Suleiman Dibrën në stazhin e partisë të Oania. Në oficinën e automjeteve të ndërtimit unë fillova stazhin për kandidat i partisë së punës në të njëjtën kohë me Pierin Vatën, që ishte një kolegi im i punës në Radio Tirana. Pak më vonë erdhen për të bërë të njëjtin stazh edhe Prambera Nushi, një grua e mirë, korrekte me profesion dentiste si edhe Suleiman Dibra dhe Kadri Roshi, të dy aktorë të njohur të teatrit dhe të kinematografisë shqiptare. Kadri Roshi, përsa i takon stazhit, edhe ishte edhe nuk ishte një lloj si ne të tjerët. Ndryshe nga ne, që nuk kishim qenë kur më parë komunist dhe prisnim të bëheshim komunist, Kadri Roshi kishte qenë komunist. Nëse ne nga kandidat partie do të bëheshim antar partie, Kadriu ishte kthyer nga antar partie në kandidat partie, për të bërë sërish antar partie. Nëse për ne stazhi ishte një provë, për Kadri Roshin ishte së pari një masë ndëshkimore e partie dhe pastaj një provë për ta shlyer këtë masë. Kadri Roshi ishte një kolos i teatrit dhe i kinematografisë shqiptare. Ai e filloi karrierën e tij si aktor në teatrin popullor në moshën 21 vjeçare duke qenë një ndër krijuesit e tij. Në teatr ai nisi si sufler për të bërë mbret absolut i skenës. Ai numëron rreth 180 role në skenë dhe në kinematografi. Lavdia nuk i mungoi, po kështu edhe varfëria. Kadri u nderua me titujt të shumë të lartë si artist i popullit dhe nderi i kombit dhe, siç ka thënë vetë, më thonë nderi i kombit, por në xhep s'kam një kaci dhe jetoj me një pension që s'më del për ujin dhe dritat. Në një gjendje të ngjashme e takova Kadri Roshin në oficinën e automjeteve të ndërtimit. E sollën aty për ta dënuar, për ta poshtëruar, për ta injoruar dhe ndoshta edhe për ta harruar. As në organizatën e partisë së oficinës së automjeteve të ndërtimit dhe askund nuk dëgjova të thuaj hapur se pse ishte sjellë si kandidat partie Kadri Roshi, pra pse ishte marrë mas partie ndaj tij. Thuaj se ai kishte patur një debat të acaruar me një zyrtar të lartë partie. U përhapën ndërkohë lloj-lloj opinionesh të pafavorshme lidhur me karakterin dhe moralin e tij. Pavarësisht prej tyre, në oficinën e automjeteve të ndërtimit, Kadri u prit nga punëtorët dhe të tjerët me të gjithë respektin dhe dashurinë që meritonte si artist i madh. Kadri u caktua të punoj në repartin elektrik, që ishte përballë bateristëve, ku ai vinte herë pas here për të takuar Milton Mimën dhe për të ngrohur paksa duart në kazanin e shkrirjes së plumbit. Gjatë kohës që qëndroi në oficinë, ai u pagua si një punëtor fillestar, si një nxënës në zanat, pra si në ditët e para të punës të një punëtori 16 vjeçar, si një anonim. Rroga nuk i dilte as për shtëpinë dhe as për vete. Punëtorët e shihnin se me se u shihej artisti dhe ndanin me të varfërinë e tyre, domatet dhe specat. Në varfëri të gjithë ishim të barabartë, por nëse për vete ata e pranonin varfërinë si një anormalitet normal, nuk mund të pranonin që edhe artisti i madh, i admiruar prej tyre, të ishte i barabartë me ta. Osman Gashi, magazinieri i oficinës, pas sa kohësh filloi të vinte në punë me dy paketa të mbështjella me gazetë. Në njërën prej tyre ishte dreka e përgatitur për Kadri Roshin. Peripecit e Kadri Roshit në Oanit për ta përjashtuar fare nga partia,
edhe në këtë varfëri të përhershme dhe të përgjithshme mundoheshim të gjenim ndonjë orë të këndshme, të zbaviteshim disi. Zakonisht, në fundin e 15 ditëshit, kur merrnim edhe rrogën, qëndronim në një birari të vogël diku aty pranë spitalit civil. Kadriu ishte I ftuari I të gjithëve dhe kënaqësia, humori I tryezës. Me të konkuronte vetëm Rustem Habibi, një punëtor mjaft simpatik, burimi pashtershëm gazi me çdo lëvizje dhe batut të ti. Vetë Kadriu thoshte se Rustemi e kishte të natyrshëm humorin, ndërsa për vete, thoshte se ai e kërkonte, e luante atë për të na dhënë neve kënaqësi, për të krijuar një ambient sa më të këndshëm. Dhe, që humor të natyrshëm mund të kishte Kadri Roshi I dëbuar nga mbretëria e ti, skena e teatrit, për të lidhur dhe zgjidhur fijet e kuqe e blu të mekanizmit elektrik të kamionëve? Që humor të natyrshëm mund të kishte ai kur nuk do të mund të paguante një godh birë për veten e ti apo për të ofruar miqve një godh? Ata që e solën Kadriun në oficinë ndoqën nga pas edhe këtu. Me sa më kujtohet, janë bërë dy mbledhje të organizatës së partisë të oficinës, ku është kërkuar që ati t'i ndërpritej periudha e stazhit dhe të përjashtoj nga partia si I padenjë për të qenë në radhët e saj. Në një rast më kujtohet se Kadriu kishte shkuar për peshk në fundjavë dhe atje ishte haruar pas peshkut, pra një dit nuk u kthye në punë. Kaq mjaftoj që ai të kalonte në skaner në komitetin e partisë së rajonit, për t'i kujtuar se biografia e ti kishte rrezik të nxjihej nga një njollë e pashlyeshme. Kjo histori u mbyll sepse partia u tregua zemërgjerë dhe Kadriut I u dha edhe një herë mundësia që të ndreqej, të kthehej në rrugë të mbarë. Diçka e ngjashme u përsërit edhe në një rast tjetër. Partia I zgjati edhe një herë dorën e saj të ngrohtë Kadriut. Ai I shpëtoi përjashtimin nga radhët e saj, gjë që do të ishte katastrofale për të karrierën e tij si artist dhe për familjen e tij, pa përmendur se vetë teatri shqiptar do të humbiste një kolos të pazvendësueshëm. Artisti I madh Kadri Roshi nuk u përjashtua nga partia. Ai vazhdoi stazhin e kandidatit gjatë një viti e gjysmë për të ribër antar I partisë së punës. Gjatë kësaj kohë ai, me trupën amatore të teatrit të oficinës, buri në skenë dy pjesë teatrale, Fisheku në Paj, I Fadil Krajës dhe Komisari Memo, I Dritero Agollit. Në një farë mënyrë ai qelloi me fat që e sollën në oficinën e automjeteve të ndërtimit, ku drejtori Agim Hysa dhe sekretari I partisë, Sazan Qalliu ishin dashamirës të teatrit dhe të artit në përgjithësi. Ishin ata që I dhanë mundësi dhe I krijuan kushtet Kadri Roshit të vinte në skenë këto dy pjesë dhe, natyrshëm, të ngjitej sërish vetë në skenë. Në jetën time Fisheku në Paj dhe Komisari Memo përbëjnë dy ngjarje të paharuara dhe të papërsëritshme. Kadri Roshi, ndërsa vinte pranë kazanit të plumbit tek bateristët për të larguar për disa minuta të ftohtit nga trupi I tij delikat, më kishte pikasur si të përshtatshëm për të më angazhuar në trupën që do të luante Fisheku në Paj. Ai më besoi rolin kryesor, atë të gjelosh nikës, një malësor me të gjitha virtytet dhe zakonet e tij të mira apo të kaluara nga koha. Fisheku në Paj konkuroi në festivalin e teatrove amatore të kryeqytetit dhe fitoi flamurin e festivalit ose, thënë ndryshe, vendin e parë. Juria e festivalit mua më nderoi me medaljen e ardhë, ndërsa një apo dy të tjerë nga trupa e jon I nderoi me medalje të argjenta. Gëzimi I të gjithëve, I punëtorve, artist Agim Tabaku, Vajde Krasniqi, Engjëllushe Amataj, Dylbere Mejdani, Mihal Risto, I Cenit, që me fuqinë e një buldozeri dhe saktësinë e një kompjuteri, shvendoste dhe ngrinte muret e skenës, ishte I papërshkrueshëm. Duartrokitjet, entuziazmi I sallës dhe I yni u shoqëruan me gjithë këtë edhe nga një keqardhje e thellë. Ne ishim porositur që të mos qëndronim gjatë në skenë në fund për të përshëndetur publikun, na ishte thënë që përdja e skenës do të mbyllej më njëherë. Këto masa para prake ishin marrë që të mos I lije kohë Kadri Roshit si regjisor I pjesës të dilte në skenë, që të mos duartrokitej edhe ai sepse një I dënuar nuk duhej të duartrokitej, sepse duartrokitjet mund të interpretoheshin si një mos aprovimi asaj që kishte vendosur partia për Kadri Roshin. Kadriu e gëlltiti në heshtje këtë surprizë, siç e kam parë të gëlltis, jo një herë, edhe lotët e tij.
Jo shumë aktor profesionist kanë patur nderin dhe fatin të kem partner të drejt për drejt në skenë Kadri Roshin. Un, aktori amator, në pjesën e dytë dhe të fundit ku kam luajtur, e kam patur këtë rast. Pas fisheku në paj, në festivalin e ardhshëm të teatrove amatore të kryeqytetit, trupa amatore e Oficinës së Automjeteve të Ndërtimit u paraqit me komisari Memo të dritero Agollit. Dy ishin rolet kryesore, ai i komandant Rapos dhe i komisarit Memo. Kadriu luajti në rolin e komandant Rapos dhe unë në atë të komisarit Memo. Si tek fisheku në paj, por sidomos këtu tek komisari Memo, më ka lënë një mbres të thellë disiplina e hekurt artistike e Kadri Roshit. Në prova, një lloj si në skenë para spektatorit, ai nuk ishte më Kadriu kryeneq, rebel, por personazhi në shpirtin dhe në trupin e Kadriut. I vetmi shqetësim i tij ishte që në skenë asnjëherë komandanti, të më tërë. Ai në rolin komandantit të mos gjendej në një pozicion që do ta tregonte atë më lart se komisari, sepse komisari ishte partia. Ai kishte kujdes në mënyrën se si do t'i drejtohej komisarit edhe kur mendonte ndryshe, kujdes për të treguar se në fund të fundit duhet të dëgjonte gjithnjë komisarin, të më tërë partin, urtësin dhe drejtsinë e saj.